Regjizori i formatit Big Brother Eduard Grisha i ka qenë i ftuar së fundmi në një intervistë. Normalisht që kuriozitet për sezonin e dytë të Big Brother VIP është i madh, ndaj dhe Eduardi nuk kishte si të shpëtonte pyetjeve rreth programit. Regjizori u shpreh se pas suksesit dhe impaktit të madh që pati sezoni i parë tek njerëzit, tashmë gjithë stafi i tyre kanë një detyrë akoma më të vështirë për të mos zhgënjur audiencën dhe për të mbajtur ritmin e suksesit krahasuar me sezonin e parë. Sipas tij, konkurrentët e këtij viti janë shumë më të mirë se të parët. Madje ai bëri edhe një ftesë publike Alesia Bamit. Eduardi u drejtua moderatores duke i thënë se po pret ende një përgjigje për ftesën që i është bërë për Big Brother VIP. Mirë po, duket se Alesia nuk është fort dakord. Kujtojmë se pak kohë më parë edhe Arbana Osmani u shpreh se këtë vit konkurrentët janë akoma më të njohur dhe me karriera më të gjata televizive, pasi duke parë suksesin e madh të programit. Këtë herë ata janë ofruar vetë për të qenë pjesë e formatit.